Shota e haklave i para lemërimi lirmetës për mitë Sokolin dhe Tropojon. Duke e vënë në të njëjtën balancë me Sali Berishën, armikun e familjes së saj që i masakroi vëllezrit dhe gati shoi të gjithë djemtë e Tropojës, Shota e haklave i kujton Metës kullën historike të mitë Sokolit, teksa thotë që përpara se të shkojë dhe të kërcejë në Tropoj, të vizitojë dhe kullën e heroit, nuk lë pa përmendur dhe bashkëluftëtarin e mitë Sokolit, njeriu në afër të saj Sali Mullosmanin. Një paralajmërim për Ilir Metën që të ketë kujdes kur të përdor për qëllime personale figurat historike të Tropojës. Motra e vëllezërve Haklaj të vrarë nga Sali Berisha, Zulfia, që nga Suedia i ka dërguar një mesazh presidentit Ilir Meta në lidhje me deklaratat e tij se është Avni Rustemi dhe Mit Sokol. Duke e vënë në të njëjtën balancë me Sali Berishën, armikun e familjes së saj që i masakroi vëllezrit dhe gati shoi të gjithë djemtë e Tropojës, Shota e Haklajve i kujton Metës kullën historike të mitë Sokolit. Zulfia Haklaj e paralajmëron kreun e shtetit se përpara se të përdor për qëllime politike dhe thellësisht personale, që mbrojti Trojet shqiptare figurën e këtij heroi, në vizitat e shpeshta që ka bërë në Tropoj, të kishte shkuar për vizitë dhe te kulla e mitë Sokolit. Madje teksa thotë se përpara se të shkojë dhe të kërcejë në Tropoj, të vizitojë dhe kullën e heroit, nuk lë pa përmendur dhe bashkëluftëtarin e mitë Sokolit, njeriu në afër të saj Sali Mullosmanin, në kullën e të cilve u zhvillua konferenca e Bujanit për fatet e kombit. E dit ka presidenti historinë e mitë Sokolit? E shikum duke kërcyer në Tropoj, por jo duke vizituar kullën historike të mitë Sokolit dhe Sali Mullosmanit, ku mbajt konferenca e Bujanit. Po ju tregoj kullën e mitë Sokolit, shkruante motra e Haklajve. Një paralajmërim ky për Ilir Metën që të ketë kujdes kur të përdor për qëllime personale figurat historike të Tropojës.